ndihemi mirë me veten, sidomos me ato çfarë ne veshim që janë një element shumë I rëndësishëm për ta ndryshuar edhe gjendjen në fakt. Mm-hmm. Nëse ke një veshje shumë të bukur që të bën të ndihesh mirë kur e sheh veten në pasqyrë, të vijon edhe dita shumë mirë, ke një performancë më të mirë. Dhe për të vijuar akoma më mirë, do na ndihmoj sot Sada, mm-hmm. e cila sapo ka ardhur nga një eksperiencë shumë e bukur jashtë Shqipërisë dhe do të na ndihmoj për të na sugjeruar disa veshje që çdo kusht të ndihet mirë. Bukur. Pra çfarë do lloj moshave për masë apo jo? Sada Peca është me ne në studio. Faleminderit stiliste dhe ne do të shohim edhe fotografi për ta ilustruar dhe për ta konkretizuar bisedën. Që të shkojmë më një herë në tem. Shkojmë. Atëherë shohim së bashku fotografitë me radhë. Sada na jep këshilla dhe ne pastaj ti futemi punës të shohim çfarë kemi në garderob. Okay. Ah, e zezë, unë e adhuroj të zezën. Në fakt, të zezën shpesh herë e komentojmë si kur është një gjyrë shumë e errët edhe na heq atë dëshirën dhe inspirimin për të veshur bukur në këto ditët me shi sidomos. Por unë mendoj të kundërtën, e zeza mban në vetvete sofistikimin dhe klasin, sigurisht për të gjitha grup moshat, dhe e zeza në vetvete mban një sekret. Mban një sekret për trupat të cilët janë pak më të shëndetshëm, dhe ndoshta zonjat ose vajzat që nuk ndihen shumë komfort, shumë rahat, ndoshta akoma nuk kanë arritur në linjat e tyre që duan, e zeza është ngjyra perfekte për t'i fshehur për t'i fshehur ato. Dhe madje kjo fotografia që kishim këtu, për mua unë do ta merja direkt atë fustan oversize, gjerë. Është një fustan I cili është komod në për ditëshmëri, mund ta veshësh kudo, mund ta veshësh për të shkuar në punë, për të konsumuar një kafe, për një takim pune, mund ta veshësh kudo dhe është I përshtatshëm qoftë edhe për zonjat, mm-hmm. por edhe për vajzat. Shkojmë tek një fotografi tjetër, kemi sërish diçka të gjerë nga këto që më pëlqejnë mua. Edhe mua më pëlqejnë shumë në fakt, prandaj e kam zgjedhur dhe zanafila e kësaj zgjedhje është sepse mua më kujtohet shumë stili I mamit para shumë viteve që vishte këto çizmet edhe pantallonat edhe më kujton edhe gjyshen time që vishte këto pardesy të mëdha. Dhe pra, për ta trajtuar veshjen dhe për ta sjell atë si propozim për të gjitha grup moshat, është një veshje shumë e bukur për ta patur në garderob, sepse ka element për të gjitha. Pra, për të gjitha grup moshat. Pardesyja qëndron stil. Po, është sigurisht jemi në periudhën e vjeshtës, tani koha do bëhet më e ftohtë sigurisht dhe pse mos kemi një parë dyshë e cila tjetë oversize dhe ti mund të veshësh çfarë të duash dhe pastaj ke atë parë dyshë në oversize që të jep atë komoditetin për ta kombinuar me gjithçka. Mirë, më do doja të shkonim tek fotoja tjetër, shumë e bukur. Kjo pastaj është një zgjedhje e cila është një stil më shik. Bëhet fjalë për kostumet. Mm-hmm. Kostumet janë një pjesë e pandashme e vajzave dhe zonjave në përditshmëri, sepse sigurisht kostumet të japin një autoritet. Dhe në fakt me një ndryshim këpuce, ja ke gjetur vendin në çdo orë të ditës, më duket mua. Sigurisht. Edhe në fakt tek fotoja që ne shikojmë, ajo në fakt e ka veshur me një palë këpucë që janë të shështa. Kështu që kostumet mund të vishen me çfarëdo lloj këpuce, qofshin ato çizme, këpucë me tak apo qofshin ato dhe të shështa. Shtojeni edhe një kostum në garderob nëse nuk e keni marrë akoma, sepse është zgjedhja më e mirë. Tek e zeza ndërkohë. E zeza shumë shik, shumë klas. Të klerta të paktën. Edhe pse për shembull gjyshja ime, doktoresha, mua më bën namin sa herë vesh të zezën. Është nga ato njerëz që thotë, po pse më të zezë, çfarë hallesh ke? Jo, I them më pëlqen. Shkojmë tek fotografia tjetër. Kemi ja, bukur e ilustruar me një zonjë në mosh. Po. Pra, edhe kjo është një veshje e cila është komode, një pal pantallona dhe një këmish. Këmishat janë shumë në trend dhe flas për këmishat të cilat mos të jenë shumë të thjeshta, të kenë një detaj ndoshta tek jaka, tek kopsat, tek prerja, sepse detajet janë ato që gjithmonë bëjnë një diferencë ndryshe në veshje. Për shembull, një këmishë e tillë e lirshme do të ishte ide shumë e mirë, sigurisht, që edhe bulon pak zonën e barkut, ndoshta dhe ansoret që I kemi problem shpeshherë. Po, kryesisht kam sjell stilet oversize sepse ato janë më të përshtatshme dhe janë më të rehatshme, sepse një veshje shumë e ngushtë nuk është shumë e rehatshme në përditshmëri, diçka që është shumë stretching. Këpucë.
Këpucët sigurisht një pjesë e pandashme tani në vjeshtë edhe në dimër, çizmet e lëkurës, këpucët e lëkurës, të cilat janë në print në printin animal, pra të kafshëve. Dhe i shkojnë çdo moshe në fakt, si vajzëre, si një grua në mosh do ta përdorte një stil të tillë me një tak të tillë. Edhe çizmet të cilat nuk janë vetëm të errta dhe me printe, po dhe çizmet të cilat kanë në trajt vetëm një ngjyrë, do më thënë edhe ngjyrat, ngjyra jeshile këtë sezon kryeson dhe duhet të jetë zgjidhja kryesore në garderob. Dhe pana gjithashtu është kjo që për mua është pak e zeguximshme. Po, është edhe materiali i kadifes, që kadifja është është një nga materialet të cilat nuk duhet të mungojnë asnjëherë në garderobën tonë në sezonin. Sa i përket kësaj fotografie, cili është ai elementi që e bën një veshje të përshtatshme për çdo fizik, po edhe shumë trend, shumë stil? Atëherë, kemi një palë streçe, streçe të cilat janë kryesisht edhe anojnë dhe nga pjesa e pantallonave, pra pantallon streqe, të cilat është e plot dhe mbledhin sigurisht pjesën, zonën e trupit, do më thënë të këmesi lartë, dhe ka një fustan, ose mund të quajmë këmish, e cila ka dhe këtë detajnë këtu, edhe vjen një prerje e drejt, pra nuk ka form trupi dhe sigurisht dhe një gjaket e cila është oversize me këto shpatullat e gjëra, me jakat e mëdha, me mëngët e mëdha, një çantë e bollshme dhe madhe për të mbajtur të gjitha aksesorët, gjërat e nevojshme që na duhen. A është ky sada një kombinim që i shkon më shumë zonjave që janë tek masa small medium, kam përshtypjen, pra që t'jenë në mosh pak më elegante se do ajo oversize si jo, për pantallonit? Në fakt arsyeja pse e kam zgjedhur këtë është sepse është një veshje të cilat kjo veshje i shkon çfarëdo lloj trupi. Mund ta përdorë çdo trup. Mund ta përdoret. Pse? Sepse siç e thash dhe më përpara, veshjet oversize ndihmojnë dhe unë nuk jam asnjëherë dhe është diçka që ja u them shpeshherë të klientëve të mia, gabojnë kur mendojnë se veshjet e ngushta tek trupat të cilat janë më të shëndetshëm, veshje shumë të ngushta ndoshta do të mbledhin dhe do të bëjnë të dukesh më holl. Jo, unë nuk po them as për veshje të cilat janë masa vërtet shumë të mëdha, por oversize është një sekret shumë i mirë për të mbuluar defektet e trupit. Dhe ja kështu e mbyllim bisedën, ilustruar dhe kjo pra ky mesazh i fundit i sadës, oversize size dhe fotografia për ta mbyllur diskutimin. Zgjidheni sepse është goxha stil vërtet. Faleminderit Sata që na orientove për stilet. Faleminderit, shpresoj të kenë qenë të vlefshme për të gjitha. Faleminderit shumë. Faleminderit doktoresha edhe një herë tjetër që ishit me ne. Agida, largohemi tani. Largohemi tani.